Zbardhet ekspertiza për vdekjen Arjan Salës, ja çfarë shkaktoi zjarri në magazin. Zbardhet ekspertiza për aprake zjarrit të rënë pas ditën e së mërkurës në magazinën e një qendre tregtare në kryeqytet, ku humbi jetën 32 vjeçari Arjan Sala. Sipas të dhënave, grupi hetimor dyshohet se flakët u shkaktuan nga një mas në kabullin e neonëve. Shkëndijat kanë rënë mbi kuti të mbushura me rroba sintetike dhe këpucë, duke u aktivizuar menjëherë. Punëtorët e magazinës kanë rrëfyer se rreth orës 15, ata ishin duke shkarkuar mallin nga një kampion kur ka rënë alarmi. Në magazin janë futur rrojet e sigurisë, mes të cilve edhe Arjan Sala, të cilët kanë nxjerrë të gjithë punëtorët jashtë. Sipas të njëjtave burime, Iriu ka marrë një bombull dhe ka tentuar të fikë zjarrin në vatrën e tij. Flakët janë përhapur me shpejtësi dhe ai nuk ka mundur të dalë. Në ekspertizën paraprake thuhet se 32 vjeçari ka tentuar të dalë nga një derë emergjencës, por besohet se është rrëzuar për shkak të errësirës dhe tymit të dendur që kishte pushtuar magazinën. Më pas flakët janë riaktivizuar dhe temperatura në brendësi arriti mbi 900 gradë. Burimet thanë se hetimet janë përqendruar nëse janë zbatuar të gjitha masat e përcaktuara në rast të rënjes së zjarrit, si dhe nëse godina i plotësonte të gjitha detyrimet për të tilla raste. Arjan Sala u gjet pas 3 ditësh pranë derës emergjencës dhe u identifikua nga familjarët e tij. Qeveria ka premtuar se do ta shpallë atë dëshmorta Zeus.